Dinastia taulante liburne mbretit ilir, Epidamnit. Mojkom zeqo. Historiani grek, I lindur në Aleksandri të Egjiptit nga fundi I shekullit I dhe që jetoi deri në vitet 70 të shekullit I të erës son, Apiani, ka shkruar për legjendën ciklike të Epidamnit ilir. Në kohën e perandorit romak, Adrianit, ati ju dha qytetaria romake dhe u fut në rangun e lartë të kalorësve romak. Kryevepra e Apianit është historia e Romës në 11 libra. Në librin e 48 të quajtur ilirike, Apiani shkruan për legjendën e njohur të Epidamnit, sipas regjistrimit të traditave shumë të hershme. Apiani shënon Epidamni, mbreti I barbarve, ilirve, të këti vendi, ndërtoj, prandetit, një qytet dhe e quajti me emrin e ti Epidamn. Ibiri, I vajzës e Epidamnit, Dyrahu, ndërtoj pran qytetit një liman dhe e quajti Dyra. Legjenda ciklike e Epidamnit dokumentohet virtualisht si histori dinastike në disa gjenerata. Epidamni, mbret themelues I dinastisë, vajza e tij, Melisa, djali I Melisës, Dyrahu, pranipi I Epidamnit, si dhe Joni, djali I Dyrahut, I cili vritet nga një konflikt pa dashje nga Herakliu, heroi mitologjik grek dhe trupin e Jonit, e hodhën në det duke e quajtur detin si detin Jon. Për te lëvoshkës legjendare, sinkretizimi I burimeve antike nuk e vënë në dyshim historicitetin e figurës së mbretit Epidamn, si mbreti I lirëve, jo grek. Kolonistët e Korkyrës u vendosën në qytetin e Epidamnit në vitin 627 para erës sonë, pra, në shekullin vijë para Krishtit. Të mos harojmë se Korkyra, që koloni e liburnëve I lirë në shekullin vijë para Krishtit. Ka mundësi që mbreti Epidamn si ilir I fisit të taulantëve, ka patur marrëdhënie me ilirët liburnë, shumë të ngushta. Në këtë pik të pas studiuar thell asnjëherë nga dietarët, ne mund të shohim kolonizimin Korkyras konvencionalisht në fillim si një kolonizim liburnas nga Korkyra. Kjo shpjegon pse njihet dinastia e Epidamnit në 4 gjenerata, mbase, për gati 2 shekuj si vimësi. Një kolonizim I menjëhershëm grek do të zhdukte dhe do të zhbënte tërsisht këtë gjenealogji mbretërore ilire. Por ja që s'ka ndodhur as pak kështu. Historiciteti I mbretit ilir Epidamn bëhet kështu një nyje konceptuale dhe reference serioze, kronologjike. Epidamni njihet me titullin mbret Demeter Basileus. Kjo është shumë e rëndësishme. Kjo titullatur pushteti supreme është njohur nga ilirë të paktën që në shekullin VI ose IG para erës sonë. Është normë hierarkike shumë e lartë. Apiani jep edhe një lëvizje popullsh në qytetin apo shtetin e Epidamnit, përmend brygët nga Frigjia, pas tyre taulantët, pas taulantëve, liburnët, me siguri nga Korkyra, por Apiani nuk I përmend çuditërisht grekërit që në fillim. Nga Epidamni, tek stërnipi I tij ilir, Joni, kemi një histori përplasje me Helenën. Joni, si mbreti I fundit I madh ilir, meriton një studim monografik të hollësishëm. Dietari kroat Radislav Katiqiq ka shkruar për historinë ilire të Jonit. Ai thot se në shkrimet e autorëve të antikitetit përmendet Joni, eponimi detit Gjan. Më I rëndësishmi është këtu Teopompi, historian I shekullit të 4 para Krishtit, vepra e të cilit në të vërtetë nuk është ruajtur, por është shënuar në shkrimet e tjera, I cili në librin 21 të veprës së tij ka përmendur sundimtarin Jon nga ishulli Viz dhe nga ky sundimtar nxjerr emrin e detit Jon, përkatësisht të Adriatikut, që në kohët më të hershme është quajtur fillimisht si Gjan. Gojëdhëna e dytë letrare përmendi Jonin si djalë të Dyrahut. Emnaku I detit Jon këtu konsiderohet I biri I themeluesit dhe emnaku të qytetit Dyra, Durrësi. Ndërsa të Teopompi I biri ishte Adria, themeluesi dhe emnaku I qytetit në bregdetin lindor italik pran grykës së padit, si pas të cilit edhe deti mori emrin Adriatik. Joni, I biri I Dyrahut, u vra I ri gabimisht nga dora e Herakliut. Ky pasi I bëri ceremonitë e varrimit, trupin ia hodhi në det që sipas tij të emërtohet Joni dhe kështu ia ruajti emrin. Kjo gojëdhën e dytë rrjedh prej Filonit nga Biblosa, gramaticieni të kohës së Neronit. Teopompi dhe Filoni kanë shënuar dy gojëdhëna kontradiktore adriatikase. E para është Viseiase, ndërsa e dyta Dursake. Që të dyja kanë formë gjenealogjike. Ska arsye të dyshohet se vërtet rrjedhin prej qyteteve që u kanë takuar. Për isën kjo gjë madje mund të vërtetohet me dokumente.
është ruajtur mbi shkrimin e të cilin visi poetikisht quaj ishulli i Jonit, ndërsa në të dhe rrethinën e tij janë gjetur monedha, në të cilat është shënuar emri i sundimtarit Gjan. Për aq sa dihet deri më tani Joni ishte sundimtari i parë i lirë që ka fraktuar monedha. Në dyra, megjithatë, Joni ishte aq i lidhur ngushtë me kultin vendës dhe me topografinë mitike, i dije kodërvari dhe i nderoi vendi, ku i është ngjizur babai, saqë është e qartë se kemi të bëjmë me një traditë vendëse të rënjosur thellë. Eponimet dhe radhitja e tyre në gjenealogjinë e lashtësisë ishin baza dhe forma më e vjetër e historisë sistematike. Me to simbolikisht shprejeshin marrëdhëniet me të cilat bashkësia e përshkruan të vetës fenomenet të rëndësishme, që e rrethonin dhe me të cilat ndeshej në situata jetësore. Heroi Gjan, si eponim, emnak mitik i detit Adriatik, paraqet në kombinimet gjenealogjike vetëm këtë det. Duke lidhur me gjenealogji për vetën, dy qytete në Z ishin kategorike se u takon të primatin e të. Në kontradikta, gjenealogjia ka gjetur, siç duket, shprehjet e veta dhe kundërshtarët e tyre. Kjo shihet edhe më qartë sipas asaj se Adria, baba i Jonit Iseas, emnaku i qytetit Adria, e cila konsiderohej vendbanim Sirakuzas sikurse Isa. Dy rahu përkundrazi i takonte kolonisë korintokërkyrase në Adriatik më së moçmes dhe së parës. Këtë e tregojnë edhe shenjat e një ndërlidhjeje të gjerë, të cilat çojnë në kontradikta që manifestohen në gjenealogji kontradiktore. Natyrisht, burimet janë të mangëta dhe të pasigurta, kështu që përfundime mund të nxirren vetëm me maturitë të nevojshme, më tepër si mundësi të hetuara, sesa si dëshmi. Prandaj përmbajtja kryesore e shkrimit ose teksteve nuk janë ato, por zbërthimi i të dhënave mbi emnakun e ditjet Gjan në letërsinë e vjetër, tekstet e historisë e letërsisë së atyre shkrimeve dhe interpretimi i tyre. Vetëm kështu fitohet bazë e domosdoshme për kuptimin e tyre të drejtë dhe verifikimin e rëndësisë së tyre. E kjo s'është pak. I përket historisë më të vjetër religjioze dhe politike të Adriatikut. Ky syshikim historik i Radoslav Katiçiçit hap një horizont të ri studimi. Përderisa një sundimtar ilir me emrin Gjan ekziston si personalitet ilir dhe pret edhe monedha të tij të veçanta në ishullin Visi, ahere historiciteti i tij është më së i padyshim. Apiani, thotë se Joni, kishte vëllezër të tjerë me të njëjtin baba, që ishte dy rahu, dhe hyri në konflikt me ta për arsye të pushtetit mbretëror. A i kërkon ndihmën nga Herakliu, në këtë rast një metaforë mitologjike për historinë reale dhe gabimisht vritet prej Herakliut, i cili e hedh trupin e Jonit për ta quajtur detin me këtë eponim që ruhet akoma dhe kësaj dite. Po nëse geografikisht deti Jon është në jug të Adriatikut, ose ka shërbyer si njëti emer për të dy detet, dëmëtër Adriatik dhe Jon. Ahere kuptohet se pushteti dinastik i shtetit ilir të Jonit lidhet me një gjenealogji ilire të përbërë taulante dhe liburne. Ishulli Visi, në veri, është liburn. Joni bëhet eponimi një deti, që dikur që liburn deri në Korkyr, në kohën e lavdishme të Thesalokratsis liburne. Tek Stefan Bizantini i shekulli vit të erës son, Joni, klasifikohet si ilir dhe italik. Kjo konfirmon origjinën ilire liburne, pra të dinastisë taulante liburne, që fillon dhe shkëlqen me mbretin e madh Epidamn. Durrës, 1988.